Pra Letësu. ndje kemi projektin e ndërtimit të shtëpijave, edhe në atë projekt hynë përveç ndërtimit të shtëpisë, hynë edhe merimetimi shtëpijave, mobilimi, varet do më thanë për i donatorve që ne i gjojmë edhe nevojtarve që ne i kemi. Ma ndje një fokus dhe veçante kemi edhe trajnimet. Në Fondacionin Freskia mbahen trajnimet shumëta, ku deri me tani janë trajnuar mbi 500 persona. Bajmë trajnime në roba qepsi, bajmë trajnime në pasticeri, bajmë trajnime në artizanate, në informatikë, në video, në kamerë, do më thonë, këtë që ka mund e dim që është e nevojshme, për kohën e sotit mundomi të mbajmë trajnime të ndryshme. Kemi në kuadrë të këtyre trajnimeve, i kemi dy biznese, mu i me qujtë biznese sociale. Do më thonë, projekte zhvillimore, është projekti i roba qepsis edhe është projekti i pasticeris. Edhe sociale, përshkru në i pak këto bizneset sociale, që është funksionën po, konkretisht? Puna e bizneseve sociale, do më thonë, janë kuadrë të fondacionit, ku, do më thonë, i kanë se cili projekt, se cili, do më thonë, biznes e ka menagerin e vetë, që kujdese, do më thonë, me siguru punën, për me pas të hyra, ma ndej zakonisht përfitojnë punëtore janë ato nana cilat me të vërtet ka nevoj. Mundohemi, mi në gjithë prej njerëzve cilët i nëzirëmi na prej trajnimeve. Me u bë pjesë e ekipës punës. Me kanë pjesë e ekipës punës, pra dhe me thanë ato në kohën nuk ndalmi të kërku donator, të kërku njerëz me arme pa punën që na e bojmë, unë besoj që se cili që do të vjenë me na vizitu e pa mundur është që nuk do të përkra. Se sa ma shumë kemi na përkraje, ashtë ma tepër na do të mujna do më thanë me realizu, me punësu njerëz, do më thanë që një farë mënyre ato nana të largohen do më thanë prej barës shoqërisë, që jenë zojat e vetës. Zakonisht mundomi të kemi punë me nanat kërë familjare, do më thanë. Se ka shta me këtë kush janë targetë? Po, nanat kërë familjare, rastet sociale, ma ndej prej trajnimeve që na imbajmë, se është numër baje gjimavë, ma ndej bashkëpunimet që ne i kemi me komunat e ti, me kompanit e ndryshme, ma ndej nxansat ma të mirë, se ka, jo gjdo herë këtë nxansat jënë ma të mirë, mirë po mundomi ata që me të vërtet jënë mara kritë punës, atëre ju preferojmë, do më thanë, i dërgojme për kompanit e ndryshme, ku ata ka nevoj për punëtor, ka disa raste cilët edhe i ndihmojmë në hapjen e bizneseve, ka raste, do më thanë, kur ato punojnë edhe vetë në shpe, ju kemi dërgu makina, tashë, do më thanë, s'ka 2 muje, kemi pas një donator, një qytetar toni, një cili ka pas dëshirë, edhe i ka dhuru, do më thanë, 8 makina për 4 nana vetë ushqyse edhe për 4 raste sociale. Aja shtu e ka pas dëshirën, do më thanë, tjetë në damja, ato gra po punojnë shpe, mundomi na t'ju sigurojmë punë, do më thanë që mos të mesin pa punë. Si referencë. Si referencë, po, do më thanë që në këtë mënyrë mundomi, do më thanë t'jemi sa ma afër, do më thanë nevojave të qytetarëve. Kemi mande dhe projekte tjera shumë, po në nuk po mu i tash me njësë mi cekë gjitha kemi tepër. Po këto që ka unë i piceki jënë, do më thanë, ma kryesore që i kemi i tonë kuon, do më thanë, në vazhdimësi. Me të vërtet për më bënë shumë përshtypje, ma kujtove edhe një thonje të profetit që thotë mësoje me peshku, e mësja jep në kuptimin peshku. Dhe beson, është metafor në kuptimin që nëse 500 gra kanë arrit më trajnu të jo, gra, vajza, po, jënë bështet 500 familja.